Dit pas dite dalin fakte të cilat vërtetojnë se si Edi Rama dhe banda e ti blenë, manipuluan e vodhën zgjedhjet e 25 prillit. Për të gjitha denoncimet që ne kemi bërë publikisht në policinë e shtetit apo prokurori dhe spak, ende këto organe nuk kanë folur. Drejtuesit e institucioneve shtetërore, duke thyer kodin zgjedhor, kanë abuzuar me detyrën e tyre shtetërore dhe me fondet e buxhetit të shtetit për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve dhe për të manipuluar votën e tyre. Rasti i dëmshpërblimeve të tërmetit është rasti më flagrant për të cilin prokuroria dhe SPAK ende nuk kanë folur. Qeveria ka përdorur pak ditë përpara zgjedhjeve miliona euro të buxhetit të shtetit, të taksave të shqiptarëve për të bler votën e qytetarëve në zonat e prekura nga tërmeti. Vetëm në këto zona, qeveria ka shpërndar 40 milion euro dhe në mënyrë fiktive ka rritur faturën e dëmeve të shkaktuara në për banesa me qëllim blerjen e votës. Banesa të kategorizuara më parë si DS1 u rivlerësua në DS2, ato DS2 u rivlerësua në DS3 e kështu me radhë. Vetëm gjatë javës zgjedhore, në bashkinë e Durrësit u shpërndan 6 milion euro para për dëmet e tërmetit, 10 herë më shumë se sa janë shpërndarë në këtë bashki prej më shumë se një viti. E njëjta strategji e përdorimit të institucioneve shtetërore për të influencuar dhe bler votën e qytetarëve u përdor në datën 24 prill me rimbursimin e naftës për fermerët, ku dyert e drejtorisë së bujqësisë Fierë Vlorë u hapën ditën e shtunë gjatë heshtjes zgjedhore për të shpërndar tolona nafte për fermerët. Po ashtu, ditë pas dite, do të dalin fakte të reja se si u rrit numrit punësuarve në administrat me punësime fiktive dhe mbi strukturë. Po ashtu, do të dalin fakte se si kërcënoheshin punonjësit e administratës shtetërore për të votuar Partinë Socialiste.